Dhjetra mjetet të tonazhit të rënd të cilët të transportonin krom nga Bulqiza në drejtim të Durrësit janë bllokuar në qafën e Buallit. Sipas drejtuesve të mjeteve, shkak i bllokimit është bërë një urdhër i policisë që të mos qarkullohet mbi 8 tonë në këtë aks për shkak se kjo po dëmton rrugët. Por sipas drejtuesve të kamioneve, pesha është e vendosur në lehen e qarkullimit dhe ata nuk kanë asnjë kilogram mbi të. Imagjino, om lehen e qarkullimit. Për lehen ka paguar taksat. E ka taksuar shteti atë. Unë s'kom më asë mirë, në ka 31 tonë. Sa e ka lehen e qarkullimit? 33 tonë e kom lehen e qarkullimit, se ka qita i modhe që, i burin burin. Në t'im gjonë, që shkua nuk t'gjonë. Kimi 3 orë që rajmë gjithonë. Nuk zbatojt lehen e qarkullimit, o me lehen e qarkullimit. Nuk e zbatojt. Në jemi me lehen e qarkullimit 500 km minus. Ta thonë prit, kur me jemi vesh ka Tirana, nuk din regullat, nuk din regulora, nuk din lehen e qarkullimit. Nuk e di, policia ka shqit një herë 5 tonë për aks, një herë 8 tonë për aks, një herë 10 tonë për aks. Një mënë i lalë, qëtëri papë. Mund që pitë për pas gjë, asë këtë rrugorë nuk di asë gjë. Për 5 kilit që pitë. Një mënë i dhe ishin tonë. Ai nuk e shem rrugun e. Na, vetëm na. Drejtuesit e mjeteve paralajmërojnë se do të zhvillojnë protest nëse problemi i tyre nuk zgjidhet. Por kjo nuk është hera e parë që mjetet e tonazhit të rënd kanë probleme me qarkullimin pasi vazhdimisht janë bërë kontrole për të mos lejuar lëvizjen e tyre mbi tonazhin e lejuar.